Nëna këtë duhet me dasht më shumë, thot. Mesa duket është një pyetje nga jashtë, jo? Fëmijën që e ka lind, fëmijën e vet apo Allahun? Në të vërtetë pyetje e jashtme kjo, pyetje e huaj. Çfarë lidhje ka dashuria për fëmijën me dashurinë për Allahun? Është njësoj si dikush që ta mos i bëj shok Zotit që e du gruan fort, se njeriu duhet dojë vetëm Allahun. Çfarë lidhje ka me Zotin? Pse i ngatron sektorët? Sektori i dashurisë për Allahun është sektorin vete, sektori i dashurisë për bashkëshortën është sektorin vete, sektori i dashurisë për nonën është sektorin vete, sektori i dashurisë për fëmijët është sektorin vete, sektori i dashurisë për vendin tat është sektorin vete, janë gjithë sektor, gjithë secili sektor ka atë peshën e vet dhe nuk përzihet me njëna tjetrën. Qartë, pra nuk ka përplasje, nuk e kuptoj pse kjo alergji që njëri me dasht shumë gjona njëkohësisht. Ska alergji fare, zemra është me sa dhomza është. Pra ka hapësirë të madhe, shpirti njeriu, sa është i madh. Ka hapësirë të madhe, kështu që nuk ka kjo, nuk bie ndesh, nuk është kjo shirk dhe idhujtari, ka të bëjë fare me idhujtarinë.